mirë se vini në debat për një me. Sonte është debati i 7 për një me. I kemi ndëgju ofertat politike të partive për politikën e jashtme, për ekonomi, kemi ndëgju të gjithë kandidatët për postin e kryeministrit, në të vërtet të gjithë për pos Kadri Veselit. Jo për diçka, por është e liftu korupcionin. Veç diçka ju ka prish ballashtonglla e autobusit se kun ven s'ka me i lon korupcionit shkret. I fortin lepri e ka në zonë me ker, e ka drushi me autobus. Edhe tu e shty ta shkoq krimin e organizuar. Tu e shty autobusin ta shkoq krimin e organizuar me nepotizmin, me një dorë autobusin, me tjetrën e kap korupcionin për fyti, edhe çështu kryhet. Kthehemi pak te senet e rëndësishme. Pa kusht kishe me besu që në vitin 2019, prindrit e njërës për shkollave më të mëdha në qendër të Prishtinës do duheshin me pagu nga 10 euro për me ble një dros të zezë për fëmijët e tyre. Le që s'kemi numër mjaftueshëm të kompjuterave laboratoreve, po banjët e shkollave tona janë gjenja mjerueshme e tyre, tregon mas miri ku ka sharu arsimi. Atë që s'ka mujt me bo Serbia për vite me radhë, e ka bo politika jone korruptume. E ka pru arsimin buz greminës, larg standardit të Evropës, e larg asaj që na e kemi mendu para 20 vjetësh. Nuk është çudi që gjendja është e tillë kur në 20 vitet e fundit, paret kryesore i kemi qunë në asfalt e luks qeveritar. Shkollat e fushatës që pikojnë, universitetet e fushatave nuk din as misionin e tyre me shkru që duhet, profesore doktor shkencas që para se me hynë politik i kanë ble diplomat të bo punime shkencore për të folmet e katuneve të veta. Gjithmoni kemi fajsu ndërkombëtar që na e kanë pengume e zhvillunit dekastera po tjetrin, por në arsim, bash heq s'muj muanku, sepse prej kur u shliru Kosova, vete kemi menagju, në fakt keq menagju, dhe ka ardhë në këtë gjendje. Me Ministrinë e Arsimit ka udhëheq LDK, PDK, Nisma. Krejt këta kanë qenë krenar me punën që e kanë bo, po veç këta ndërkombëtare diçka po na e prishin. Për i nati po na i testojnë zonësat e po na i qesin keq. Po na i vlerësojnë universitetet e po e kapin kry çka po shohim. Krimi i politikës në arsim ka shku aq larg sa në drejtimin e shkollave ja u kanë besu drejtimin e shkollave ja u kanë besu kryetarëve, nën kryetarëve militantëve të degëve të partive. Por kemi pas edhe njerëz të ndershëm, që kanë tentu me i thonë stop krimit në arsim. E ka qeni profesor për shembull si Ramadan Romaj, që u prish me vlla e me këshillok veç për me garantu që nxënësi nuk merr nota pa merit. E patëm edhe rektorin që të tentoj me bo rregull, me ndalu plagjiatin, me ja u ndalu profesorëve me punu në 5 vende pune, me ja u ndalu gradimet me ramjet lirë. Patëm edhe këshill cilësis që tentoj me pru rregull në universitete publike që u hapën në përfushata. Por në vend se me i përkra, na i talëm, i marginalizum, vetëm se deshtën rregull dhe pse deshtën mos me vazhdu me këto avaze që rinin tonë me e marë në qafë. Njëjtë edhe me kulturën, plot punësime partijake. S'kemi sallë koncertale, gjendja në teatër edhe aty ku përformon filharmonia është të mërshme, kalone në vëbërdës po na e gryn me bagera para hunës, e na veç po këshyrim seri. Kullat e asharve, jo në të urdzu, e të mos flasim për pjesën tjetër trashëgëmis. Për me i dëgju ofertat politike për parlamentin e qeverinë e anshme, në këto programe arsimore dhe kulturore sonte me neve janë. Vesel Makolli nga koalicioni AKR Nisma, Shoqëri Bytyqi dhe Besa Luzha nga AK, Xhavet Rexhaj dhe Faton Peci nga LDK, Yll Rugova dhe Venera Lunji nga Vetëvendosja, Kujtim Gashi dhe Misaver Shala nga PDK, Regjo Kojić dhe Anesa Çollaković nga NDS, Partia e Re Demokratike, vetëm ta korektoj, Shoqëri Bytyqi nga PSD, jo vetëm AK, pra koalicioni AK-PSD. Faleminderit, po ja nisim prej larti, prej universiteteve publike të cilat i kemi në krizë. Po flas për universitetet e fushatës, për të cilat Agjencioni i Akreditimit ka dhënë mendim që nuk duhet të akreditohen. Po du me e nis këtë temë, qysh keni mi largu njerëzit me fuqi politike e me i lanë të pavarura institucionet e arsimit për me kry punën e tëne, po fillojmë me ju zotni Makolli, minutazha juj. Çka keni me bo me qëto universitete publike? Një minut. Po shumë çka kom pas me thonë e thatë ju në hymje. Universitetet publike me të vërtet janë universitete që në hapë në kohën e fushatave.
dhe ne mendojmë që do të analizohet mirë situata, do të analizohet se a ka nevojë Kosova me këtë popullsi dhe me këtë territor me pas gjitha këto universitete dhe ne mendojmë që do të analizojnë nëse ka nevojë me pas far katedre në qytet tjetër, për shembull në Pejk kemi pas përpara një shkollë të lartë komerciale ose në Ferizaj të industrisë, edhe kështu që në këtë drejtim ne mendojmë që duhet të analizohet kjo situatë. Vetë fakti që nuk janë akredituar disa universitete edhe publike edhe kolegje private, jep me tregue që ka filluar ndoshta një rregull dhe do të shiqohet, do të analizohet situata më reale. Faleminderit. Zotni Bytyqi, shumë interesant, e kom lexu programin e juj, AKPSD, ku po shkruan që keni me mbështet autonominë e Agjencisë Kosovare të Akreditimit. Në fakt, ju jeni në koalicion me njërin i cili e shkarkoi Këshilli Shtetëror të Cilësisë, mas ne e quajti mafi, a knej po thuni që në të ardhmen s'kena mu përzi, po të kaluamën e keni bërë të kundërtën, si koalicion. Mendoj që është e kundërta, ne nuk e kemi bërë ndërhyrje asnjëherë në Agjencionin Këshillit Shtetëror të Cilësisë, Agjencionin e Akreditimit. Kjo është dëshmu gjatë pothuajse afër 2 viteve unë si ministër, asnjëherë s'kam ndërhyrë në agjencion, e kam krijuar një mundësitë e mirë të pavarësisë së agjencionit, pra mënyra se si është krijuar pari emërimi i Këshillit Shtetëror të Cilësisë është ebruar për herë të parë nga Parlamenti i Kosovës, pastaj gjatë tërë kohës që ka funksionuar ky agjencion dhe ka funksionuar Këshilli Shtetëror i Cilësisë, ka qenë në punën e saj të pavarur. Për punën se si e ka bërë agjencioni, pastaj është përgjegjësia e tyre. Ajo që ka kërkuar vazhdimisht nga ana jonë ka qenë që Këshilli Shtetëror i Cilësisë duhet ta kryejë punën bazuar në ligjet të cilat janë në fuqi. Për çdo devijim jashtë kësaj është përgjegjësi direkte që bie Këshillit Shtetëror të Cilësisë, gjallësisht Agjencionit të Akreditimit. Besoj që ju i keni parë gjithmonë presionet të cilat kanë ardhur nga aktorët e ndryshëm që kanë ndikur të mundësinë për me ndiku qoftë e ministrit, qoftë e Këshillit Shtetëror të Cilësisë, por ne kemi arritur që t'i ndalemi. Po tani ka qenë presionet e ndryshme, nuk ka qenë vetëm nga kryeministri ka mujt me pas momente caktuara që s'ka qenë shumë mirë informuar, por pasi që i kanë marrë informacione zyrtare. Do me thonë po premton në të ardhmen s'keni mu përzi. Hiç. Vetëm të ardhmen, themi edhe të kalumen, asnjë Jo, të ndërhyrje kalumen jeni zyrtare. përzi si koalicion. Asnjë ndërhyrje zyrtare. Mafioz, Këshillit Shtetëror të Cilësisë kur i ka kallëzu universitete publike që s'janë të akredituar. Konsideroj që e thënia dhe bënia janë dy gjëra të ndryshme dhe ne asnjëherë nuk kemi bërë, asnjëherë nuk kemi vepruar me pengu punën e agjencionit. Do të thonë, me gojë keni thonë, po me dorë s'keni prek, e për që ato së ngjehet. Kemi bërë edhe veprime tjera që dëshmon që s'kemi bërë as me dorë dhe s'kemi prek, sepse ka qenë iniciativa ime si ministër për të filluar për herë të parë me pas një ligj për agjencionin. Pra kjo tregon se sa kemi qenë të vendosur të shkojmë në rrugtimin për të krijuar pavarësinë e Agjencionit të Akreditimit. Po, që me i bo Ramushi që e ki partner? Ramushi tash e ka një këshilltar shumë të mirë, i cili kume qartë shumë mirë. Ti e ka pas ministrin atëherë qeverisë vetë shumë të mirë. Po për ata ndalë veprime të cilat nuk kanë ndodhur asnjëherë me prek. Po shkojmë te LDK-ja. Në fakt, ju kemi ndigju zotni Rexhaj kur e prezentut edhe programin e arsimit. Pyetja për juve është që ju jeni parti e ekspertave profesorave. Shumë po na intereson që ta njerëz a kanë me i majt dy puna, se Vjosa Osmani tha s'ka me i majt, e shumë më rëndësi që ta profesorat juj a do t'i mbajnë edhe punë qeveri edhe në fakultete. Abdullah Hoti, Hykmete Bajrami, Sa Mustafa, Hakit Demolli, Recep Gjergji, ju vetë krejt jeni profesora. A doni mi majt të dyjat kur t'jeni në qeveri? Jo. Shkurt shqip, jo a? Nëse do një përgjigje më të plot, puna full time nënkupton që punon 20 orë në javë. Nënkupton që një punë i përkushtohesh plotësisht. A je sigur që s'keni me majt naj orë dikun, që veç mos me ndo kështu raportin me qatë universitet, mos me hu benin e punës, me rujt, me nxeq aty, me majt karikën e nxet. Zonja Jeta, një universitet, një mesimdhënës universitar mund t'i ketë edhe disa orë jashtë normës. Një shërbyes civil mund t'i ketë, po nuk është në rregull sepse do me thënë ajtë diçka është t'u lanë keq, ose në punën origjinale, ose në punën tjetër, edhe unë po them që prandaj po them që ne të LDK-s nuk do t'i kryejmë dy punë pa asnjë ekivok. Zotni Rexhaj premtim të madh jetu do nëson, të i sholla ka me me qështu? Nëse flasim për ministra, për deputet, edhe mësimdhënie, po them po.
Mirë, shumë mirë. Po shkojmë te vetëvendosja. Në fakt, pyetja për juve është, kështu, universitetin ju, në program të juin, kër e analizojme, keni menu pa pare. Sot student paguajnë 25 euro, po prap nuk po rritët cilësia. Qysh e rritni jo cilësin se problemi universitetit nuk është, pse është i shtrejt në Kosovë? Qysh do një me rritë arsimin e naltën cilësi? Problemi i universitetit jeta nuk ka të bëjë ndoshta me pagesën që e bëjnë studentët, për ka të bëjë me programin i cili ju ofrohet universitetit, të gjitha universiteteve, varsisht për cilin po flasim, publik ose privat, ka të bëjë me programe të cilat akreditohen prej agjencisë akreditimit, pastaj prej përgatitjes profesionale që e kanë mësimdhënësi dhe prej angazhimit të cilin ata e tregojnë. Në programin ton, ne kërkojmë që institucionet publike të jenë pa pagesë, por kjo nuk do të thotë që cilësia do të bie. Përkundrazi, shteti gjithmonë ka mekanizma mbikëqyrës me të cilën mund ta vërtetoj se si po ecë aplikimi, si do të ecë implementimi të gjitha programeve. Cilësia kryesisht do të rritet edhe përmes infrastrukturës së mirë, e cila sigurohet. Gjitha këto kanë të bëjnë me mënyrën se si planifikohet, se si organizohet, si ndahet buxheti, si do të funksionojnë programet e ndryshme dhe këto shkojnë zinxhir njëna pas tjetrës. Nuk mund t'i ndajmë, nuk mund të themi në këtë mënyrë ose në atë mënyrë, por ekziston një farë rendi i punëve të cilat duhet të bëhen. Faleminderit. Lidhur me arsimin e nalt, për ekipin e PDK-s, faktikisht zotni Shala, ju e dini që në kohën e PDK-s janë bo qëto universitetet fushatës, që tash po e dim që janë të fushatës, sepse po e shojmë që s'po e përmbushin kushtet, ekscelenca e ti Hashim Thaçi ka vendosë në çdo qytet. Sot njonin për tynen që e ka vendosë Hashim Thaçi në fushat, punon edhe gruaja ti, Lumja. E më fund su akreditun, që shtu kur ishti më pun gratë, nuk ndreqet cilësia. Qa po thu ti, sidomos, masi si kena shti më pun ekspertat, që po hekëm për që atyjt, po shkojmë pej. 4 antar degës pejës janë edhe punëtor në Universitetin e Pejës. A duhër gjithqysh me qenë, thjesht a ju ka met në një pashtim pun që është degë pejës e so në Universitet të publik Pejës? Mirë, Fandes për pyetjen e para, do thotë universitetet që kanë qenë regione, do thotë kanë një bazë për shkak se kanë qenë si degë të Universitetit të Prishtinës. Fakultete kanë qenë. Kanë qenë fakultete dhe shkollat larta, bile kanë qenë edhe para se më pri Universitetit të Prishtinës, ku shumë doktor shkencë dhe shumë profesor që kanë qenë madje, që kanë qenë edhe rektor të Universitetit të Prishtinës, kanë dalë prej konkretisht prej Universitetit Mitrovicës, ku edhe unë punoj, do thotë. Edhe Punoni me lumen, apo? Punoj me lumen, t'ja jap një informatë, sa i përket lumës, do thotë, ka qenë programi inxhinierisë ekonomike që ka qenë parambylljes, profesor Xhaj Trejgja ka qenë në bord, edhe e din që nëse s'ke mjaftueshëm doktor shkencë, mundet me të mbyll programi, edhe kur është pranu, do thotë, një program është aktiv pikërisht falë punësimit saj. Do thotë, kështu që ka qenë një proces i qartë, ka qenë një proces pa që kanë mujt me kontrolluar, besoj që mundet edhe prokuroria me kontrolluar gjitha institucionet. E pse Këshilli i Cilësisë ka thonë do programe s'mujnë më akredituar? Ku? Në Mitrovicë. Programe ndodhen jo vetëm në Mitrovicë, po ndodhen shumë vende tjera. Unë mendoj që tek Këshilli Shtetëror i Cilësisë duhet ketë një bashkëpunim pak më të ngushtë, ka qenë edhe rekomandime. Domethënë ju mendoni që duhet fakultetet janë çast mira asaj e ka merituar më bon universitete, nuk ka kurrikul perfekte, nuk ka mësimdhënie perfekte, nuk ka domethënë ligjërat perfekte, mirë është një proces që ne mendojmë që duhet më zhvilluar, duhet më rregulluar, do të megjithatë ka një bazë prej ku është nis aty. Tjetra çka është lart perfekte, a është e vërtetë që e keni kopjuar ju Mitrovica? Faktikisht nëse jeni në Mitrovicë, vazhdojmë, veç a është e vërtetë që e keni kopju statutin prej Pejës e keni marrë copy-paste? Nuk më lëmë të dhona në informatë të ekspertën qarë që kanë qenë këtu e kanë thonë që duhet ketë një bashkëpunim pak më të mirë mes të agjencionit të Këshillit Shtetëror të Cilësisë edhe universitetet në mënyrë që kur ndrohen standardet ketë një përgatitje që ata njerëz me mujt një përshtat që aty në kërkesa për raportet dhe dërsimet. Pyetja ketë kopimi i saj, do thotë. Unë nuk kam qenë atë kur është bajo me para, e dyta ka dashur me ndryshu, mirë po nuk mund për shkak se është hala në mbikëqyrjen e Ministrisë të Arsimit edhe nuk mundesh ti me ndryshu kurrë as mision as vizionin. Për mision jemi të fol. Misionin e keni vjedhur prej Pejës, plagiat. Kush e ka marrë atë do thotë. Unë thash nuk ka kurrë perfekte. Po kolektë ata i pyet ata atëherë pse e kanë marrë atë. Po nuk tham që është perfekt gjithçka, ka ndodhur diçka, është një proces. Mirë, nëse Këshilli Shtetëror i Cilësisë do të rregullohet. Nëse Këshilli Shtetëror i Cilësisë merr vendim. Ne thamë shpalos programin, domethënë, po çka do me bontarmën, se ajo ka ndodhur, çka ka ndodhur. Me
gjithë, me është publike. çka keni me bo me universitetet publike, nëse Këshilli Shtetëror i Cilësisë thotë që si përmbushni kushtet. Çka keni me Këshilli Shtetëror i Cilësisë ka thënë që nuk i përmbushin kushtet, nuk do të thotë që ata kanë hup licencën për me funksionu edhe në të ardhmen, është një vit kohë, kanë filluar grupet punuese për me rregulluar, domethënë me përgjigj aty. Nëse si rregulloni? Nëse si rregullojnë kanë me bërë pasojat prapë, domethënë kjo është shumë normale. Nuk keni me bo presion politik? Absolut jo, pse me bo presion politik. A ka bo kërkush për Partisë Demokratike nuk ka bo presion të Këshillit Shtetëror të Cilësisë. Paktën kemi qenë domethënë partia e vetme që s'kemi reagu në asnjë moment të Këshillit të vendimit për anulimin e domethënë akreditimit për një vit të ato atje. Kështu që ata kanë grupet punuese edhe në sugjeroj edhe prej këtushit që do të me fillu, edhe do të me pas shumica kanë filluar të universitetet me grupet punuese që se vinë rekomandimet prej ekspertëve, ato kanë mundësi me u përmbush brenda një viti, për shkak se jemi të folë për sigurimin e cilësisë. Janë disa gjëra që janë raporte që ti duhesh një periudhë një vjeçare, do thotë sigurimi i cilësisë nuk bëhet me njerëz të afërt partijak. Ju po doni mi shti partijak. Kosova vjen e vogël, 1.7 milion, 1.8, do thonë, kështu që nuk mundesh na gjithë jemi gjithë dikush është diku një parti dhe diçka. Nuk është shumë ti 4 vetat PDK-s në PI janë mrena degës PDK-s. Ka partive tjera. A bon mos me qenë parti, veç me qenë ekspert, me him punë pa qenë parti. A bon. Qysh me him punë pa? Pa qenë parti, mu pranu në universitete publike. Po pse që aja kush janë dalën që mos me qenë? Jo kërkush s'me dalën, po ju s'pe zvanë. Unë kom qenë parti dhe kom him punë, domethënë, po pse a ka ndaj problem këtë varë pjesë këtë domethënë. A bon naj kush me him, pyetja është me him punë në çdo universitete publike me legjeru pa qenë parti, pa qenë parti. Është një kërkesë shumë e madhe, sidomos për vendimin që ka qenë që me pas 3 doktor shkencë, do thotë, universitetet janë kavujnë për kuadra me pas kuadra me doktorat, domethënë, për shkak se është kusht, nëse si ka hu programi, do thotë. Jashtë partive eksperta, këqyrni pak. Po më intereson, te në DS-i po shkojmë falë koha limitume, sa bursa, pyetja për juve është sa bursa kishit me ndo për studentët e komunitetit juj? Fillimisht se për këtë çështjes bursave, Ministria e Arsimit nuk e ka para po asnjë domethënë vit buxhetore e cila e mbështet studentat e komunitetit bosnjak, si çështje tjetër që gjithashtu të e konvertetu, që unë e kam studiuar në Universitetin e PS për 4 vjet në fakultetin juridik, kam qenë student shembullor me 9.2 mesatare dhe nuk kam marrë asnjëherë bursë. Është çështje shumë e dhimbshme, na kena negociu, kena kërku dhe asnjëherë nuk kena marrë një gjatë të tillë, asnjë përgjigje të mundshme. Na do japim kontributin tonë dhe do kërkojmë. Do më thonë, e dim që shumica vendohet zakonisht. Shpresojmë që kanë me pas vesh edhe me në dëgju shumica shqiptare që me nda bursa për studentat tonë, të cilët janë të shkëlqyshëm. A e keni ngrit ju zonin, a keni folnar, a keni dhona i deklarat që s'keni bursa? Po, është të vërtet, na i kena jep kërkesat, kena kërkesat me shkrim për dhe iso isha përfasu studentor, kena jep kërkesat me shkrim qeveris, Ministrisë Arsimit dhe organeve tjera. Po kthehem me vazhdu tutje mas një bloku marketing. Po kthehem debatin për arsim, replikën e ka kërku AK-ja, pastaj LDK dhe Vetëvendosja, urna AK. Për hyrë të AK, po së dhe. Për hyrë të koreksisë, e para lidhë me universitetet publike dhe gjitha universitetet, qoftë të kolegjit private, vizioni dhe misioni është pavarësi ekskluzive e institucioneve të arsimit të lartë. Tërsa lidhën me burset, Ministria e Arsimit ka pas buxhet për bursa, për gjithë studentët pa dallim, por që kanë qenë programet e caktuara deficitare, që kanë përfitu studentët e shkelqyshëm dhe gjithë studentët që kanë pas themi pengesat ose me aftësitë veçanta si quajmë ne kemi rrit burset nga 330 euro në 880 euro. Jeta, veç edhe një plotësim dhe ishta me bo, për universitetet tjera që janë për qendra tjera. E dim si janë bo, janë bo për me marë, do më thonë, sa ma shumë vota, me i punësu njerës, militantët, por edhe me i shkollu, si me thonë, studentët që kanë interesim me studiu. Mirë, po kjo nuk është bo mirë, sepse vetëm Universiteti i Prishtinës është i themelum të aman me legislacion për mes kuvendit, kurse ato jenë bo direkt, do më thonë, me direktiva. Pra ndaj ata kanë pas qalime edhe s'kanë mujtë mi përmbush kriterit. Ta shkemi me mbet në dy çështje. Partit që garojnë, do të mu deklaru, a kanë mi mshel, apo kanë mi transformu për me mujtë me ditë studentët që janë në pra ato universitete. Faleminderit, se qka kanë... Koha ju i kaloj LDK, Vetëvendosje PDK. Për hir të opinionit, këto janë universitetet të politizuara,
por studentët nuk kanë faj për atë. E dim që shion bo. Zgjidhje kallëzomni. Qartë, po të se më lejoni, do t'ju tregoj opinionit. Viti i parë është viti i shpëtimit. Në 6 mujorin e 2 të vitit të parë do të filloj depolitizimi, 3 vitet e para janë vitet të konsolidimit të sistemit të arsimit lartë në Kosovë, financa dihet në bazë të nevojave që duhet sepse institucionet do t'i përkrahim në një në anë, do t'i depolitizojmë në anën tjetër dhe do të sigurojmë cilësinë në të tretën. Faleminderit, Vetëvendosja. Përjashtimi i Kosovës nga Regjistri Evropian për sigurimin e cilësisë flet vetë, ndërsa ajo që shumë e rëndësishme ka të bëjë me departizimin e institucioneve të arsimit të lartë. Çka bëni ju kur vini në pushtet me çto universitete publike? Çka bëni? Kryesisht e para që do të bëjmë është që institucionet e arsimit të lartë faktikisht të jenë të depolitizuara dhe që e përmend edhe vetë të hyjnë ekspertët aty dhe jo të jenë patjetër anëtar të partive politike. PDK-ja, urna. Mirë, sa i përket politizimit të pjesë e LDK-s, do më thonë, zotëri Mazreku është prorektori Universitetit PES, do thotë, edhe është pikërisht për Perijës Demokratike të Kosovës, do thotë. Tek pjesa e asaj që varshmëria në dim që Universiteti Mitrovicës prej kohën po nuk ka llogarit vetën edhe mjetet që i fiton, do thotë, me grantet e Erasmusit, aty ka shumë probleme me mujt me menaxhu. Pastaj misioni dhe vizioni nuk mundet pa ndryshu ka. Pastaj ka qenë kërkesë e rektorit me u shkarku njëri prej prorektorëve, nuk ka mujt se Ministria e Arsimit ja ka kthy që mos më shkarku, do thotë, kështu që është një varshmëri totale te Ministria e Arsimit dhe misioni dhe vizioni ata nuk mundën me ndryshu. Do thotë, sa i përket a duhet me ekzistuar, na mendojmë që nuk është ndonjë problem, përveç fjalës që po përmendet është politizim, nuk po thuhet diçka tjetër që pse s'bojnë me ekzistuar këto universitete. Do thonë, këto për shkak se si mbushin kriteret, po themi. Po kriteret unë e përmenda e tregova më herët që thashë është një proces rregullimi, po nëse më më shtohet diçka, kemi prej universiteteve regionale që shumë tri që shkollohen. Ne mendojmë që do të bëhet krijimi programe elitare në për këto universitete, në mënyrë që tri të kenë mundësi edhe zhvillim. Për shkak se kemi shumë tri pikë respektive universitete që shkojnë studiojnë dhe vazhdojnë studimin. Faleminderit. Falni, po vazhdojmë temën e radhës. Shkollat edhe qerdhet vujnë për njerëzve që kohën për mësim e menaxhimit shkollës e çojnë në menaxhim partive politike. Reforma e arsimit kërkon vendime të rëndësishme të ngjashme me ato që janë marrë tash në administratën publike, ku njerëzve në pozita ju kanë ndaluar me qenë aktiv politik. Po duam të dëgjoj prej jush, kur kemi pa arsimtarin, profesorin, drejtorin e shkollës dhe zyrtarin e masht të marrë me arsim e jo me fushat politike. Qysh keni me depolitizu drejtorët e shkollave, çka keni me bo për arsim të ullt, prap po filloj prej AKR Nisma. Urna. Po, baza e zhvillimit të shëndosh të fëmijëve në sistemin e arsimit është arsimi fillor dhe i mesëm. Arsimi duhet, jo vetëm arsimi, po çdo lami duhet të depolitizohet. Deri tash e dim si ka rrjedhë situata, çdo herë politika ka ndikuar në përzgjedhjen jo vetëm të drejtorëve, por edhe të punëtorëve tjerë të arsimit. Andaj duhet që kjo qeveri që del, duhet të bëjë një prerje, se ne nuk do të merremi me kush ka pas faj ke pas një farforme të gjithë neve. Jo, po merrem pak për faj, se jeni në koalicion me Nismën e cila i ka punësu plot veta në masht, Valdete Prebrezën, në Nism edhe në masht, e ki Pajtim Kleçkën, Nism edhe në masht, ish drejtori Malishevës është sekretar në Ministrinë e drejtum nga Nisma. Do me thonë, jenë koalicion e po full me njerës që po ashtu kanë shti njerës. Po ndëgjo, ne kemi qenë koalicion, po i kena pas pak numra. Pak numra kena pas, kena mujtë me vendosë. Tash shumë po duke që i kenja? Ndëgjo, tash nëse ne i bojmë numra, shpresoj që i bojmë, po jo vetëm ne, po do të gjithë njëherë të stopojmë këto gjana. Kur i keni që aty mrena, qësh folni ju me i stopu këto gjana, nëse ata dojnë me shti dvet, apet, në për shkolla? Do të reagojmë, do të me reagu, për që ta po thëmë gjithë jemi fajtorë, edhe ata që kanë pas shumicën, edhe na që kena pas particën. Nas jena populli valojnë, jo, partit, na jo. Ok, edhe populli ka faj. Po, a? Kur e ka dhonë votën, a daj tash do të me këshyrë mësë kur e të qysh kur e ka dhonë? Jo, qysh mi o dhonë juve Nisma që i keni shti njerës? Po neve na kanë dhonë pak, s'na kanë dhonë vota për me vendosë. Mirë, po shkojmë tutje, lidhur me AKN, s'kom qare pa ju pyt, ju e keni pas një njerit të mirë të arsimit AKN, jo Nusa Lihaj, i cili, kur ke drejtër në arsimit në Prishtinë, tha pelshoj mandatin për shkak ndikimeve politike. A i bjen kjo që edhe ministri tashën të arsimit, ju s'keni milion fort
me marë frymë se keni me lypë me shti, si o nuzi që ja keni lypë me shti drejtora, njerëz me ngjofshëm. Faleminderit S'po Jeta. mundeni mi majtë ekspertat besa. Në koalicionin AK kemi ekspert sa duhet, mirë po, do të kemi vendosur që krejt këto gjërat që janë të nevojshme për arsimin, për reformimin edhe plotësimin, duhet me i bo me ekspertizën që ndodhet edhe jashtë, do më thonë, partive, pra me ekspertët e shumë që ashtu kështu janë duke punu në formë të organizatave të ndryshme. Për çfarë e keni për zonë Januzin, a? Unë nuk përgjigjem për ato që s'ka qenë në dorën time. Problemet në shkollimin fillor... Je pjesë e partisë, dush mu përgjigjesh. Jam e pavarur në mes të dyve. Problemet në shkollimin fillor... Leta, problemet në shkollimin para universitar mund t'i ndajmë në 3 kategori. Shkollimi i hershëm, kemi problem për fshirjen. Ka shumë pak numër të qerdheve dhe programi ynë do t'a përcjell modelin e Prishtinës, duke hap 2 qerdhe në çdo qytet për mandatin. A jo modelin e Prishtinës lidhur me Januzin, që a keni po? Jo. Problemi tjetër në shkollimin fillor ka të bëjë me kurikulin e cila është relativisht shumë e mirë, kjo e reja, mirë po implementimi i saj çalon sepse mosha e mësimdhënësve në përshkolla është e vjetër, disa prej tyre janë të rekrutuar me politikë dhe duhet ta ndrojmë sistemin, të rekrutojmë vetëm profesionistët që janë, domethënë me merit, siç ka ndodhur edhe në modelin e Prishtinës që kemi pas shembull. Edhe problemi tjetër është që në shkollimin parauniversitar tekstet, materialet shkollore kërkojnë jashtëzakonisht financim dhe këto mund të rregullohen nëse decentralizohen shkollat deri në nivel të shkollës, rekrutohen drejtorët e mirë, menaxher të mirë dhe atyre ju lihet në dorë zhvillimi i shkollës me sistem të vlerësimit. Ne këtë kemi në programin tonë dhe faleminderit koha, ju jap fjalën për replikë. Zëni Bytyshi tash LDK-ja. Ju në program t'juin lidhur me Arsim Tul, po thoni drejtorët e shkollave keni me i bo me mandat për hershëm. A i bjen kjo që qëta drejtora që janë partijak, me a u garantu pozitën tënë jetën. Qështu i bjen? Jo, kurse si. E qysh i bjen? Atyri ju përfundon mandati. Shikoni, ne duhet drejtori i shkollës që është i varur për kryetarit komunës është gjithsesi i politizuar. Mande, ai nuk është drejtori mirë sepse ruan vendin ndaj arsimtarëve cilët nesër do t'jenë kolegë ti dhe nuk mund t'i udhëzoj, t'i urdhroj ata. Mandati i përhershëm i drejtorit do të bëhet gradualisht, mirë po fillimisht duhet të bëhet korniza e re ligjore, cilën do ta bëjmë ose me një ligj të ri, ose me amandamentim, ose me udhëzim administrativ, varësisht për asaj se cila do të jetë më e realizueshme, sepse po shohim se ligjet bazike në Kosovë po bllokojnë prej komuniteteve nganjëherë. Preferenca jo. A me ligj me ndalu që mos me qenë antar të partive? A doni me bol ligj? Ne do ta ndalojmë, kjo është krejtësisht e realizueshme veç mas parti LDK-ja dhe të gjithë ne duhet me heq dorë prej politizimit të arsimit. Të gjithë ne duhet të heqim dorë. Po drejtori i shkollës dhe mandati i tij për mundet LDK-ja më me heq dorë? Për drejtorave të vetë? Të gjithë duhet të heqin dorë. Mas paku LDK-ja mund të ketë faj, po s'është me rëndësi. Me rëndësi është që drejtori i përhershëm dhe këshilli i shkollës, prindërit e duan fëmijën e vetë më shumë se sa politiken. Prandaj, këshilli i shkollës do të jetë organ vendimmarrës. Ajo që është sot DK-ja do të bëhet këshilli i shkollës. Faleminderit. Te vetëvendosja pyetja kryesore është që ju e dini që megjithatë arsimi parauniversitar varet shumë për qeverisë lokale. Ju sa ishin qeveri lokale në Prishtinë ju ka dështu mësimi gjithë tërditor. E keni provu? Kom pas mi avo këtë pytje zonjës Nagavsi. Zonja Lunja, a mund është me kallëzu, pse mi ju besu për me udheq arsim të ullët nërse juve nuk e keni qu dhe në fund një reformë në cilën keni pas fuqi. Mësim tërditor, si ka nalë qendra Prishtinës me kryqët punë, në kohën që vetëvendosja ishte në pushtet. Nëse mund të përgjigjem këtë, kjo ka të bëj kryesisht edhe me mungesën e infrastrukturës sa duhet. Ka qenë e pamundur që të realizohet një projekt i tillë, meqense se numri i madh i nxënësve nëpër shkolla nuk ka mundsuar një qasje të tillë përkundër dëshirës së madhe. Ka shumë probleme të cilat duhet të trajtohen dhe që ne në programin ton tani kemi me plan të ndara dhe besoj që mbase nuk duhet dhënë ndonjë premtim tani të parakohshëm, por... Okej, s'po jep një premtimin për mësim tërditor? Jo, mësimin tërditor do ta bëjmë patjetër, mirë po duhet rregulluar edhe infrastrukturën sa i përket objekteve shkollore në të cilat nxënësit do ta vijojnë. E ka dalë se ju nuk jeni bash engjoj sa i përket që tash edhe politizimit. E keni Agem Bahtirin në parti, i cili hiq ma pak se 17 drejtor të shkollave në këtë komunë i ka parti politike. Ndoshta kryetari me mas shumë të drejtora. E keni që aty në parti.
Hajde, Yll. Nëse kish veç më përgjigj pak edhe me ilustru në ashta që to ma herët, do më thonë, më lidh edhe me këtë temën e parë dhe me dytë. Do më thonë, mas parim Prishtinë, për shembull, ne i kemi diku 40 shkolla, prej cilave në disa janë me 3 ndrime, me nga 47 nxënës në klasë, kurse i kemi disa shkolla tjera, ndoshta që i kanë nga 5 nxënës, 7 nxënës në klasë. Do të thotë, nëse e marrim një mesatare... Cila shkollë në Prishtinë është me 3 ndrime? Për shembull, Ismail Qemali... Me 3? 3, apo? Me 2. Unë e di që me 2. Okej, se unë nuk jam i fushës me 3 është. Ne si je për kulturë, po është me 2. Po, jo, veç po du me marrë... Ma mira mos me folë nëse si je i fushës arsimit. Jo. Sepse, po që ditë na dhe që po e premtoni, se infrastruktura është problematike. Jo, që ato të eshte me thonë, do me thonë neve na vynë me ndërtu shkolla aty ku e nxënësit, e jo shkolla ku s'ka nxënës e ku është ma letë për shakë. Fështiren Yll apo ma adreson? Agim Bahtiri 17 drejtora? Është thonë ma herët, e kemi thonë disa herët, do me thonë se cili drejtar, se cili antar, qofti vetë vendosjes, qofti cilës do parti, i cili nuk është i partizum, ne do ta largojmë. Do me thonë nuk ka derta është i vetë vendosjes, është i dikuj tjetër. Se si largut para se me ardhe. Hajtë, mirë, që po thojnë do të largojmë. Kur do të largoni? Do t'i largoni 17 drejturat e Bahtirit. Kur? Kur t'ju kalojnë kontratat e punës dhe bëhet rishikimi i tyre. Valla për largojnë, kalon mandati. Dhe pasaj u bët... kalu një mandat, a? Jo, veç pak, se nuk mundemi me paragjiku që në gjithë këshem. Besoj që duhet me pas një varë vlerësimi. Shkollën e Lena Gjika e kemi me 3 ndrime sa për informat. Edhe shkollën e Lena Gjika. Kështu që saj përket drejtorëve të shkollave të Agim Bahtirit, me qenë se qenë kanë në numër të tillë, ata kanë kontrata, ata kanë kaluar një proces të vlerësimit që faktikisht nuk e kanë bërë prej lëvizjes vetëvendosje, po kanë qenë strukturat dhe organizmat të tjerë të cilët i kanë intervistuar. Kështu që kur të vi lëvizja vetëvendosje në qeverisje, atëherë do të rishikohen të gjitha. Edhe kontratat edhe po patjetër. Aha, ne mirë. PDK... A pjesa e replikës apo? Jo, së është pjesa e replikës, mundësisht shto i bjen që rezultatet e pizët që i kemi marë, për shkak se kemi qeveris mas gjati me Ministrinë e Arsimit, i bjen që janë diqysh si hise e mos punës Rambujës, Enver Hoxhës, Arsim Bajramit. Thjesht qysh ballafaqoni ju njëjt si vetëvendosjes me qëta njerëz që kanë dështu me i dhonë arsim cilësor njerëzve në trive në këtë arsim para universitar. Mirë, se pyetjet pak më ndrohen, dhe me thonë fillim ke qka keni me bo ju, dhe me thonë pastaj po shkojnë të na... Mi bon fillim tha, do të me kalëzu për program, do të thotë, se mas pakti po flasim për program, ma shumë po flasim për qka është mrapa, qka është bo atje, po si do që tjetë, ne kemi analizu se pikrisht qëllimi nuk është shkollimi, po qëllimi është punësimi shtyne njerëzve, edhe në bazë kësajna, kërë kemi analizu pjesën e punësimit, ka dalë që nivelli edukimi, do thotë, ka nevoj me forcu sidomos ka fushat, cilat janë nevojshme në tregun e punës. Ne kemi 330.000 pe klasës parë shkollës fillore deri në klasën e 12, që shumë shpejt kanë me qenë një potencial edhe që ne duhet me mendu për ta se çka duhet me bëu matutje. Kemi grupin që aktualisht janë në universitet dhe grupin që kanë studiu vitet e fundit. Në bazë të një raportit Bankës Qendrore, thuhet që në vitin 2018 15% kompanive prodhues ka pas një rritje për 15% kompanive prodhuese dhe kemi 13% rritjes të kompanive që ofrojnë që janë në sektorin e shërbime për jashtë. Prandaj ky është fokusi jonë, do thotë që trit sa më shumë të orientohen, do thotë ka fusha të cilat janë të kërku në tregun e punës, të e pas parasysh edhe këtë pjesën e byros për statistika në punë, do thotë që në vitin 2013, do thotë që si tonë edhe ICM, do thotë ka pas ma shumë kërkes për njerëz në fushat teknologjit informacionit se sa që ka pas njerë. Në 2016, do thotë 2016 ka me pas një 13% rritje. Prandaj ne duhet me përgjigj kërkesa, ne jemi dëshmitar, do thonë që është një transformim. E premtimi ju i për çfarë është? Natyrisht që duhet me orientu trit ka fushat cilat premtojnë punësim, do thotë, edhe me punu në mënyrë që me pregadit e para edhe mësimdhansat për këto fusha, e dyta me kriju vendet punës për ta, edhe e tretë do me thonë me punësu edhe pa qenë antar partisë, apo? Si që antar partisë mundet me qenë, nuk mundemi me nalë, po e para është që drejtori do të në zjetë drejtori cili ka vizion, i cili i merr informatat, e din që qëllimi është punësimi, po nuk është shkollimi, do thonë, edhe ka një vizion të qartë se çka duhet me bo me shkollën ku ai menaxhon aty. E është pa antari partisë mendoj që nuk prish punë. Ne kemi pasur në
komunë në vështrisë nëse më me u lidh, kemi pas drejtorë të partive tjera, prej ku veone, do thotë, kanë qenë LDK-s që është vazhdu prej më herët. Se kanë qenë mira. Kanë qenë mirë. Mirë. Faleminderit në DS, pyetje për ju gjithë i keni votu qeverit edhe ja u keni bo votat kuvend, po ju i keni në fakt vetëm një fëmijë i komunitetit bosnjak është në qerë Republike në këtë Kosovën është i evidentum një fëmijë. Pse najherë nuk i keni kurzu votat e juja, jo veç me adhon qeveris, po me thonë ndërtërani qerë dhe ju japim. Është rëndësishme me ditë se përket historikut zhvillimit në arsim. Kemi pas një domethënë zavendës ministri i cili me vite ka udhëhequr në Ministrinë e Arsimit domethënë drejtimin gjuhë bosnjake dhe shihet rezultati i qartë. Nga raporti i Universitetit Amerikan në Kosovë RIT thuhet se gjendja në arsimin në gjuhë bosnjake është në gjendje të mrekullueshme. Domethënë kemi nevojë për respektim për domethënë kurrikulat, për plan programet në gjuhë bosnjake, kemi nevojë për tekste shkollore kualitative të përkthyme sipas gjuhës bosnjake, jo sipas Google Translate që shbojnë shtëpitë botuese. Domethënë na kemi nevojë për gjëra themelore për mësimin në gjuhë bosnjake. Sa përket qerdhës kemi kërkesë që 2 vite me radhë në komunën e Istogë dhe komunën e Pes, e cila është drejtorat e arsimit, për të cilën drejtorati i arsimit nuk ka jep përgjigje. Pse nuk ka jep përgjigje, unë nuk jam i njoftuar dhe nuk e di pse. Por mundem edhe t'ja u dërgoj edhe juve të shiqoni dhe të publikoni ato kërkesat, i kam bë me semdhënësit dhe prindrit. Faleminderit, pas një blog marketingu po kthehem replikat që janë kërku. Po kthehemi në debatin për arsim, në ndërkohë kolegët e mi që po punojnë me krypometër e konfirmuan që në fakt shkolla Elena Gjika, që këtu tha që i ka 3 ndrime, që një vjetë e gjys është me 2 ndrime. Andaj kujdes çka po thuni se krypometri ju mat. Me betim Sulejmanin, drejtor i Elena Gjikës na e konfirmoi këtë. Po shkojmë te replika e kërkuar prej PDK-s, po une shumë kisha pas qefi ma kallëzu numrin e saktë qerdheve, edhe premtimin apo e premtoni mësimin gjithë ditor në shkolla me një ndrim. Urna. Urna, do të 30 sekonda. Do t'jem i shkurt me që e kam fush tjetër kulturën, po veç dashta me theksu faktin që gjithë po pajtohemi për problemet që janë në arsim veçanërisht cilësore, po nëse ka pas ndonjëherë momentet zhvillimit të infrastrukturës në arsim ka qenë pikërisht në qeverisin e Partisë Demokratike edhe të ngritja e pagave për gjithë mësimdhënësit, ajo që kisha me veçu në të gjitha komunat ku ka qeveris Partia Demokratike e Kosovës, në 98% shkollave punojnë sot vetëm me një ndrim. E PISA, në fund, rezultati? E theksova që probleme në cilësi ka pas, por ka qenë një fazë ku është dashta investime në infrastrukturë, fuqizimin e mësimdhënësve, sepse kemi pas me 180 euro paga, kurse në qeverisën e PDK-s nuk ka paga ka në 500 njerë që thojnë keni investu në infrastrukturë se o ma let me vjedhë. Qashtu thojnë do? Une nuk e di çka thojnë tjertë, por e di çka thojnë qytetarët e Republikës Kosovës, të cilët fëmijët e tyre në ora 12 i tërheqen nga shkollat, kurse i kanë pas me 3 dhe 4 ndrime, e po vjen keq, edhe po befasona me një komunë ku s'ka qeveris PDK-ja, i kemi shkollat edhe me 3 ndrime. Fatkeqësisht. Me 2. Okej. Përgjigju pyetjes, që erdhe sakt keni mi ndërtuar mandat juin 4 vjeçar. Do thonë programin tonë është do thotë që janë ky projekt do të konsistojë ndërtimin e 300 qerdheve në gjithë vendin, në vendbanimet që kanë mbi 1000 banor duke dhënë përparësi zona thella rurale. Do të thonë janë 300 qerdhe 3-a, 300 po i premton. Në territorin e Kosovës po flasim, gjithë territorin e Kosovës. Për 4 vjet apo? Për 4 vjet po. Tash tjetra çka është që po duhet të cek është diku 2000 gra paraprakisht do të përgatitet. Kadal, a ki buxhet për çdo 300? Gjendet buxheti do thotë. Ne s'ka pas buxhet s'ka pas buxhet. Jo, gjendet buxheti, nëse dojnë PDK-ja ka dëshmuar me shkolla, PDK-ja ka dëshmuar me rrugë, do thotë, nuk është problem buxheti kur. Po ka marrë shkolla në venet që s'kan shku mund zonsa. Ja në rasta 2 nuk mundesh me thonë se që ka vende tjera, po me rëndësi është që duhet edhe me rëndësi është që stafi para se me fillon këto çështje do të përgatiten mirë në mënyrë që kur të fillojnë ama mos vina para aktit krym që me thonë tash nuk janë edukatorë në nivel. Sa i përket pisës, të jap një informacion. Po duam me bëni koment. E vërtetë është, do të thonë që ka dalë mirë, po nuk jemi përgatit as ne kësajna për shkak se gjanat që janë të shpjegu nuk janë relevante dhe pikërisht kjo pjesa. Po veç PDK kem pushtet kur ju su përgatitet. Nuk ka qenë veç PDK, se nivelin lokal, qeverisin edhe komunat e kanë një autonomi shumë madhe për shkak se e kanë një autonomi shumë madhe që mundën me i menaxhu, domethënë me ngrit nivelin e cilësisë të shkollat. Na po pajtohemi që nuk ka, do thotë pikërisht do të jetë kjo ajo që dojna me trajtu në mënyrë që gjanat që mësohen me qenë relevante, po natyrisht edhe fëmijët me u përgatitë, domethënë me formën me mock exams, me formën e testeve që hyjnë në testin
e pisës, do thotë jo me qitë para aktit krym që ata Zotni Shola, mos haro që në kohën e Ramadan mujës kryetar komune, o mshel një qerde. Ti sot po premton 300.000 ndërtu, e ju një qerde keni mshel me gjithë këtë nevojë. Nuk e di sa të kanë qenë arsyet pse mshel, po më po flas çka ka më bon ta, edhe po japun premtim publik para shtetarëve të Kosovës. Faleminderit. Edhe sa ditë i mban këto gjitha këto. Mirë, komuna e dytë më e madhe në Kosovë në kohën e ju i ka met pa një qerde, veç dy i ka pas. M'fal, OK-ja e ka kohën, e merrni ma vonë, m'fal, e ka lut kohën, OK-ja e ka rendin 30 sekonda, urna. Shpresojmë që 30 sekonda në zgjatën së këtyre, se s'ken 30 sekonda. E para, po flasim për diçka që tashmë kemi aktualet vendosur me akten e ligjore, zgjedhjen e drejtorëve të shkollave. Aja çka duhet gjithë partitë të zotohen, ta respektojnë këtë aktin ligjor, sepse i ka të rregulluar tash me gjitha gjërat. Jo vetëm kalimi i zgjedhjeve të drejtorëve në nivelin e shkollës, por edhe pjesëmarrjen e aktorëve kryesorë që janë prindërit. Në udhëzim administrativ qartë parashihet që një drejtor i cili zgjedhet, jo vetëm që duhet të jetë një menaxher i mirë për periudhën që menaxhon, por ai nuk mund të jetë i partisë politike 3 vitet e fundit, nuk duhet të ketë aktivitet politik. Faleminderit. A mundesh do të pyesësh, na veç pak, sa shkollë, sa qerdhe, kemi fol për këtë udhëzim, keni qenë debate, keni shpjegu, për çato po shkojmë drejt e pyetja. Sa qerdhe keni me ndërtuar mandat juin? Ne e kemi gjithçka të prekur në programin tonë dhe ne kemi thënë që 2 qerdhe për secilin komunë do të shtohen në mandatin tonë 4 vjeçar, përfshi edhe gjitha shkollat e cilat tashmë janë braktisura, sepse kur i ka ndërtuar PDK-ja nuk ka vlerësuar se ku po bie numri i nxënësve dhe këto shkolla do të qëndrohen në qerdhe për fëmijë. Mirë. A e premtoni mësimin shumë shpejt gjithë ditor në shkolla me një ndrim, ajo? Mësimi gjithë ditor si pilot projekt do të fillojë nga janari, sepse ne veç e kemi për përgatitjet edhe aktivitetet jashtëkurrikulare. Por jo në të gjitha shkollat, sepse duhet kompletohet me infrastrukturë përcjellëse, përfshi salla sporti, kuzhina dhe pjesë tjera rekreative. Nuk mundem me i mbajt fëmijën vetëm sa për të thënë mësim ditor, por duhet t'i sigurojmë kushte që ta kenë ambientin e ngrohtë. Nëse nuk arrijmë ja siguru këto kushte, është kot fillimi i mësimit tërditor. Lidhur me këtë PDK-ja veç po don me repliku për këtë. Sa i përket qerdhave, se harrova me përmend këto, domethënë është të gjitha ata që natyrisht që do të ketë edhe partneritet publiko-privat, po dhe qerdha private, do thotë ku do të pushohen prej tatimeve, domethënë 3 vjet e para, gjithë ata që dojnë me hap qerë në mënyrë që me ul kostën e pagesës. Faleminderit. Jo, menova që ka replik, vetvendosja ka kërkuar replikën që sa. Sa i përket qerdheve, të flasim mas pari sa është përqindja fëmijëve të cilët janë përfshirë në qerdhe. I kemi për moshat 4 dhe 5 vjeçare janë 50% fëmijëve të përfshirë, për moshat 2 deri në 4 vjeçare janë 90% përfshirë. Kjo tregon se si është situata me qerdhet. Tash sa i përket lëvizjes vetvendosje, ne faktikisht e kemi analizuar situatën. Dhe sipas planeve tona ne do ndërtojmë qerdhe për aq sa ka nevojë në secilin komunitet ku ka numër të konsiderueshëm të fëmijëve të cilët duhet ta ndjekin qerdhen. Sa është ai numri konsiderueshëm? Na po dojmë me na kuantifiku numër. Nëse flasim për 1000 banor, duhet patjetër ta kemi një qerdhe dhe pastaj do të fillohet me apo premtoni ju e dha statistikën, 50% fëmijëve janë përfshirë në qerdhe, apo premtoni që në fund mandatit 100% fëmijëve kanë me qenë përfshirë në qerdhe? Ajo është synimi ynë që patjetër duhet të jenë 100% fëmijëve të përfshirë, por mos i harroni që janë edhe zonat rurale të cilat duhet preken. Kemi zonat rurale në të cilat fëmijët nuk shkojnë as nuk e dinë çka është qerdhja. Do të thotë ne duhet mbrim edhe atje ku faktikisht nënat e marrin vetëm si obligim që duhet kujdesen për fëmijë duke harruar aspektin social të atyre fëmijëve. Kështu që ka shumë sende. Nuk e krevat, lutem, vetëm pak. Por edhe për sa i përket institucioneve parashkollore, duhet rishikuar edhe kurrikulat të cilat janë përfshira në institucione parashkollore. Nuk do të thotë që vetëm t'i ndërtojmë qerdhet pa pasur edhe një program të cilin do të punojmë. Faleminderit, koha LDK-ja, urna. 70 qerdhe nëse i ndërton ka 2 çdo komunë, nuk mjaftojnë për me pas efekt edukimi parashkollor, sepse duhet spaku 25% të fëmijëve me 50% të fëmijëve në moshën 3-4-5 për me pas efekt në moshën 11-15 vjeçare. E sa qerdhe ju keni mi marru? Veç edhe një, 300 qerdhe kushtojnë 250 milion, duhet me ushqy dhe duhet 3.000 grupe, 3.000 edukator me i puncu s'ka Kosova pare. Ne do t'i krijojmë nga 500 grupe në vetë në për shkollat tona,
Jo do të ndërtojmë qerdhe. Ne klasa tepër do t'i shndrojmë në për klasa për grupe të fëmijëve në edukim parashkollor për moshën 3, 4, 5. Kostoja e saktë në përfundim programit nga 500 grupe në vit është 48 milion janë edukatorët, mirë, por një pjesë tyre do t'i shfrytëzojmë për këtyre ekzistuese, nuk është kjo kosto sepse i paguajmë disa prej tyre tashmë. 40 milion janë ndërtesa, nëse llogaritse 2000 grupe, duhen me i bë 2000 klasa gjatë 4 viteve, janë 40 milion deri në fund të programit, si dhe ushqimi kushton 15 milion euro në vit. Mirë, replik PDK-ja, masnej AKPSD, urna. Janë dy gjana që po du me përmend. E para është përqendrimi tërditor, e dyta është replik për këto. Ne kur kemi janë 2008 në pushtet, domethënë nuk ka pas kur fare investimi në për shkolla, pikërisht PDK-ja është ajo promotori më i madh që po na guxoni që kemi bërë për tendere, po në fakt shkollat janë marru. Edhe nuk do ndalemi me ndërtu shkolla tjera vazhdimisht, do thotë. Këto do ta bëjmë edhe për çerdhe, se shpjegova që ka dhe partneritet publiko-privat dhe lirim nga tatimet në mënyrë për ata që dojnë me hap çerdhe private që me qenë kosta më ulët. E para, e dyta, sa i përket do me thonë 300 pishtin edhe private. Natyrisht ti e subvencionon kur ti e tatimin ai ka një përkraje, do thotë është një formë ti dush me gjetë modelin që është me mujt me bë këtë punë. Kjo është vetëm njëna prej sajna, po tjetra është fuqia e shtetit që duhet me intervenu te atje. Ne kemi gjetë për shkolla, për rrugë, për gjitha do i gjejmë për çerdhe. Replika ju mojeni, po e kaloni kohën urna AK. AKPSD. Dy gjëra shkurt, e para kur flasim për kurrikulën, si duket nuk janë tu përcjell lëvizjet që kanë ndodhur në arsim, kurrikula për zora 5 është miratuar dhe tashmë është publike. Një, e dyta kur flasim se shkollat mund të shndrohen në çerdhe, jo klasë, nëse një klasë është e lirë dhe ka nxënës të rritur nuk është e lejuar sepse ajo duhet ndahet fizikisht dhe duhet ambienti të krijohet i veçantë për fëmin. Për ata theksum ne në programin tonë kemi shkollat e cilat janë të braktisura, pra disa fshatra mund të organizohen të kemi çerdhe ndërsa në disa tjera të bartën nxënësit që të kthehemi në mësim cilësor. Vetëm pak. AKR, urna. Më mërmenja që me këta numra që si po flasim, nuk janë real dhe nuk ishtë dash me fol me numra. Ishtë dash me fol me punë me Ama prani numër real. Ju so qerdha, do t'i ndërtoni. Real është ne mi ju kthy arsimit, me dhënë rëndësi arsimit shtyllës kryesore të shoqënisë. Edhe me gjetë mjete, këtë kjo sillet e mjete. Ne si parti e kemi zhvillimin ekonomik në rënd parë. Zhvillimi ekonomik i bën të mund shumë të krejt, rritë fondet edhe për me investu në arsim. Po ashtu do të realokohen shumë jetën. Falë, du na më bo strik me kohë, LDK, PDK dhe po shkojmë të kultura. Është plotësisht të realizush me mosha 3, 4, 5 vjeçare të realizohet në shkollë, sepse kursen 80% të investimeve kapitale, tashmë Kosova e ka moshën 5, 6 vjeçare, klasën parafillore, klasën 0, e ka në shkolla, edhe ligji i klasifikon edhe është moshën 3, 4, 5 mundësin për me qenë parafillor. Nuk ka asë një problem që duhet me qenë katin e parë. Edhe me qenë friendly, me qenë miqësore për fëmijën. Asë një problem s'ka. PDK, urna. Sa i përket qëndrimit tërditor, ai nuk bëhet vetëm për nxënësin, po bëhet edhe për mësimdhënësin, për shkak se nxënësi rrin prej orës 9, domethënë në shkollë deri në ora 3, e pastaj mësimdhënësi duhet më nejtë edhe një 2 orë tjera në shkollë në mënyrë që me bëj përgatitje. Kjo hyn në pjesën e asajna që mësimdhënësi duhet me pas edhe një proces të trajnimeve të vazhdueshme që rrin prej orës 3 deri në ora 5, duhet më nejtë në shkollë. Prandaj qëndrimi tërditor nuk është vetëm për nxënësin, po qëndrimi tërditor është edhe për mësimdhënësin. Edhe buka nuk është problem, për shkak se prej orës 9 deri në ora 3 mundet nërë me ongër mëngjes të shtëpia. Edhe po në gjitha shkollat që është vetëm në ndrem, gjitha shkollat mandatin e Partisë Demokratike kanë më kthy në qëndrim tërditor. Mirë, mas një pauze me blok marketingun, po ktheja me ndëgju panelistat lidhur me programin e tyne për kulturë, që këtu në debat për një me po e ndëgjojmë për herë të parë. Sonte në debat për një me flasim edhe për kulturë. E në kulturë temat janë gatit njëjta si para çdo zgjedhjeve të kalume. Po luftojmë për sallat mëdha koncertale, por edhe çdo sallat që i kemi po mbesin pa mirëmbajtje e finansim. Kalas në vëbërdës i kanë hymë me bager, e kulla e asharve që i ka bo ball edhe tenkave e mërtojave të armikut, veç kur të narzohet një dit se jemi busy të ngajt mas tenderave. Po du zotime për problemet e kulturës, kur kemi me pas salë, qysh ka me rregullu gjendja teatrove, edhe po më intereson kaloja dhe kulla e asharve brenda sa muajsh keni me zgjidh, po fillojmë për këtë temë nga 2 minuta për juve zonja Luzha. Faleminderit Jeta që po e lën mundësinë, do të thonë 2 minuta me fol për kulturën. Pikërisht kjo ka qenë qasja ndaj kulturës e qeverive të
kaluara, kohët e fundit duhet me pranu që ka pas pak zhvillime më të mira, se gjithmonë e kanë lënë kështu si me buxhet, si me trajtim në fundit, 2 minutat e fundit kur ka mbet koha. Mirë, po nuk mjafton ajo. Buxheti domethënë nuk është puna që vetëm sa i ndahet prej qeverisë, ai buxheti joni është i vogël edhe nuk din ka me nda përpara. Mirë, po rritja, domethënë dyfishimi i buxhetit të tanishëm, vetëm po flasim për subvencionet edhe për aktivitetet kulturore, e cili duhet me qenë i ndam prej buxhetit që janë për investime kapitale. Investimet kapitale duhet me shfrytzu ligjin për sponsorizim, duhet me shfrytzu këto fondacionet edhe donacionet edhe fondet e IPAS për me ndërtu infrastrukturën që ka nevojë për kulturë. Për shembull, sallën koncertale që kemi me kry brenda këtij mandati, është rrugës sipër, 15 milion janë të ndame prej Bashkimit Evropian, procesin e kemi kry, 1,5 milion i ka nda komuna, dhe në fund mandatit shkojmë e juftojmë me arë në salë. Teatrët është bo ligji, duhet me unda buxheti dhe ma tutje me u decentralizu dhe institucionet publike duhet me uvu në kushtet barabarta paka shumë, sikur se skena e pavarur, mos me u leju me qenë të varura vetëm prej buxhetit, po me qenë bashkëpunim edhe me komunitetin e biznesit, edhe drejtorët e aty në institucionet vërtet me qenë menaxher të mirëfill, si që shfolëm për shkolla, në mënyrë që ata me gjeneru edhe tyra dhe me zhvillu aktivitete. Muzet edhe objektet e trashëgimisë duhet mu lidh shumë ngushtë me turizmin, edhe institucionet e skenës pavarur kulturës, që shënë trajtu deri tash, do me thënë si dikush me qeni trup i huj brenda shoqërisë kosovare, duhet me pas statusin e barabart, ne do t'i trajtojmë në mënyrë të barabart, do t'ket një fond të pavarur të kulturës, do t'ket një këshill kombëtar të kulturës, i menaxhuar nga vetë artistët, nga komuniteti, në mënyrë që shpërndarja e atij pak, apo sa do pak buxheti që mundet me u nda, me qenë së paku i ndarë në mënyrë meritore për projektet madhore. Të gjitha festivalet dhe ngjarjet e mëdha që kanë qenë deri tash tradicionale dhe janë dëshmu, do të kenë financim të qëndrueshëm, kontratë, do të thonë 5 vjeçare minimum, që ato me qenë sigurta me planifiku aktivitetet e tyre gjatë vitit. PDK, programi për kulturë. Faleminderit shumë. E para duhet të theksoj faktin që është PDK-ja i vetmi subjekt politik që në këto 18 vite pas lufte ka qenë në mbështetje të fuqishme të komunitetit artistik, të pas parasysh që me ardhen time në krye të ministrisë, këtë komunitet edhe institucionet e kulturës i kemi gjetë në greva, për shkak të kërkesave të tyre edhe për ngritje të pagave. Aktori, krijuesi dhe performuesi në Republikën e Kosovës ka qenë me një pagë mesatare 300 euro, kurse sot paga e tij është rreth 850 euro, janë pagat më të mira dhe të dinjitetshme, por edhe më të mirat në rajon, ndoshta edhe në shumë vende të Bashkimit Evropian. Themelimi i fondit të skenës pavarur është pjesë e programit të Partisë Demokratike të Kosovës, do të jetë një fond prej 2 milion euro, i cili do të menaxhohet në një bord të përbashkët mes Ministrisë Kulturës dhe skenës pavarur, pra komunitetit artistik, i cili do të shkon ekskluzivisht për ngjarje, aktivitete dhe projekte kulturore në Republikën e Kosovës. Po ashtu, pjesë e programit PDK-s është se asnjë aktor në Republikën e Kosovës i cili ka diplomu dhe ka ngritje profesionale adekuate nuk do të jetë i papunë. Të gjithë aktorët në Republikën e Kosovës do të bëhen pjesë të trupave teatrale në gjitha qytetet e Kosovës, të pas parasysh që me ligjin e ri të cilin e kemi hartu, gjitha teatrët i kemi kalu në menaxhim të Ministrisë Kulturës dhe ato do të jenë funksionale për komunat. Të gjitha do ta kenë trupën e vet ekzistuese dhe po ashtu do të jenë ekuivalent edhe me teatrin kombëtar të Republikës së Kosovës. Siç dihet, tashmë ne kemi hartu dhe një sër dokumentesh dhe po ashtu e kemi të planifikuar që komunitetit artistik, artistëve të cilët janë promovuesit më të mirë të vendit tonë në gjithë botën, të krijojmë kushte edhe më të mira, duke i mbështet edhe financiarisht për programet e tyre. Edhe gjatë këtij mandati kemi ngrit buxhetin për kulturën më shumë se 80%, kurse për mandatin e ardhshëm buxheti i Ministrisë Kulturës do të jetë rreth 80 milion euro, ku aktualisht ky buxhet është rreth 40 milion. Po ashtu pjesë e investimeve tona do të jetë edhe Muzeu i Natyrës, i cili tashmë veç ka filluar, Muzeu i Artit Bashkëkor dhe ajo që është thonë për një dekadë të tërë që nuk është bërë realitet, pra objekti i teatrit, operës dhe baletit, i cili mban emrin e ish-presidentit Ibrahim Rugova, i cili tashmë
si projekt ka përfunduar dhe në janar të vitit të ardhshëm do të fillojnë punimet për këtë objekt shumë të rëndësishëm kulturor, a keni vendosur lokacionin, falni? Lokacioni do të jetë aty ku është para po, sepse në Prishtinë nuk ka vend më të mirë dhe më adekuat, edhe komuniteti artistik e ka kërkuar që të jetë në atë vend. Në janar të vitit do të vendoset edhe gur themeli dhe për 2 deri në 3 vite Kosova do ta ketë objektin e parë të operës. Që aty te Gropa? Te Gropa. Te Gropa. Sepse LDK. Urna 2 minutat e juja. Liga Demokratike e Kosovës, programin e saj për kulturët, do të vazhdoj avancimin e legjislacionin, hartimin e politikave në fushën e kulturës, depolitizimin dhe departizimin e bordeve të institucioneve të kulturës, në teatr, në galeri, muze dhe gjitha institucionet tjera varëse. Do të krijojmë nën kode buxhetore përmes avancimit legjislacionit për shkak se ne vlerësojmë që autonomia e institucioneve kulturore do të jetë njëra prej prioriteteve të qeverisë së ardhshme dhe drejtimin e Ministrisë Kulturës. Do të ndërtojmë qendrën e librit, qendrën e promovimit kulturor dhe do të rishikojmë skemen e subvencioneve në jo vetëm kulturë, por gjitha kjo do të thotë skema e rishikuar e subvencionit do të jetë në nivel të qeverisë. Përveç kulturës dhe avancimit do të thotë politika programore dhe ne do të orientohemi edhe në aspektin e ngritjes së hapësirës fizike, në këtë rast synojmë që të ndërtojmë teatrin e operës dhe baletit, muzeun e historisë natyrës, muzeun e kujtesës Kosovës dhe do të vazhdojmë me do të thotë vazhdimin e projektit për Muzeun e Historisë Natyrës, që është projekti i mandatit Lidhjes Demokratike të Kosovës. Përveç kulturës, ne theks të veçantë do t'i vëmë edhe trashëgimisë kulturore, edhe në këtë rast kam parasysh për shkak kohës po tentoj me i prek disa prej pikave kyçe, do të sanojmë gjendjen e trashëgimisë në Novobërd, në Ulpian, gjithashtu do të mbarëm masa urgjente në gjendjen në muzeunet në Lëgjik për shkak se gjendja atje është alarmante dhe buz grëminës do të thotë ai si objekt dhe si trashëgimi. Element tjetër do të thotë që do të ndërmarrëm është se do të krijojmë nën kodet buxhetore për të krijuar pavarësinë institucionale. Dersnikun do ta shndrojmë në një park arkeologjik sikurse do të thotë është shndru parku Ulpiana dhe me potencial do të thotë që të shndrohet edhe në një vend turistik. Në udhëheqjen e Lidhjes Demokratike të Kosovës do të krijojmë edhe komisionin kombëtar për UNESCO-n, e kemi pas do të thotë ka praktika të mira në këtë rast, përvoja gjermane është njëna si model që ne do të synojmë ta realizojmë. Faleminderit, vendosja. Urma. Jeta kultura është taman tu trajtu si bira e fundit e kavallit, edhe kjo është për shkak të 20 vjet neglizhimin që ju ka bërë kësaj fushë, edhe tash është koha që m'ja kthy vëmendjen edhe për një me botë të dinjitetshme kulturën. Na që funksionojnë momentalisht nuk është si një shtet i pavarur në sa i përket kulturës, ne nuk i kemi institucionet bazë të një shteti të pavarur, edhe na vjen urgjentisht ndërmarrim hapa në atë drejtim. Na vjen gjithsesi të kemi teatrin e operës dhe baletit, edhe besoj që brenda 4 viteve të para do ta kemi teatrin e operës dhe baletit. Na vjen gjithsesi ta kemi edhe muzeun e historisë së natyrës, i cili po ashtu duhet të jetë brenda mandatit të parë. Edhe gjithashtu na duhet për shembull të trajtojmë muze më të vegjël në qendra të ndryshme, për shembull në Prishtinë është muzeu i shtëpive shkolla të Hërticëve në Kodrën e Trimave, i cili duhet të ndërtohet gjithsesi. Ne gjithashtu do të bëjmë hapa të më të tjeshëm në drejtim të politikave që i kemi ndërtuar tashmë në komunën e Prishtinës. Aty kemi pasur buxhet limituar edhe kompetencat limituara, tash në nivel qendror do të kemi kompetenca dhe buxhet shumë më të madh. Edhe për shembull projektet si Manifesta do t'i shtyjmë më tutje. Në vitin 2022 Prishtina do të jetë një koqire e një prej do të thotë ngjarjeve më të mëdha kulturore të artit në Evropë. Është një nga 3 ngjarjet kryesore dhe do të jetë për herë të parë në Ballkan. Pra ne do të jemi në vitin 2022 qendra e kësaj, edhe besoj që duhet gjithsesi që të japim fokus në mënyrë që kjo ngjarje të na përfaqësojë sa më mirë edhe të nxjerrim maksimumin nga ajo. Po ashtu do të ndërmarrim hapa shumë rrënjësor sa i përket trashëgimisë kulturore. Trashëgimia kulturore në Kosovë trajtohet, do të thotë nëse kultura është bira e fundit e kavallit, atëherë trashëgimia kulturore është instrument tjetër, do të thotë, kështu që aty duhet ta kthejmë fokusin, duke pas legjislacionin, duke e respektuar legjislacionin rreth parë, duke e përdorur edhe e kemi grantin e 4 për qytetet, i cili është vlerë 600 milionë euro brenda 4 viteve. Edhe nga ky grant duhet përdoret që të rivitalizojmë qendrat historike të qyteteve, në mënyrë që ato të jenë edhe do të thotë asete për shtetin e jo barë për shtetin. Faleminderit. Në DS-ja urnoni programi juaj për kulturë. Urna.
Jeta, unë i kam 6 pika. Fillimisht, bashkimi të rinjve nga komuniteti bosnjak 4 herë në vit pasi keni kërkuar edhe në mënyrë kuantitative ta ceke, përmes programeve edukative arsimore dhe kulturore. Pika e dytë është përfshirja dhe pjesëmarrja e komuniteteve të tjera në eventet që do të organizohen për komunitetin bosnjak. Do të thotë rritja e pjesëmarrjes së komunitetet të tjera, qoftë shumica apo jo shumicë. Pika tjetër është promovimi i komunitetit bosnjak përmes traditave, përmes veshjeve, ushqimit, folkloret. Te folklore po nalna sepse është shumë e rëndësi me i përkrah këto grupe folklorike në 4 qytete të ndryshme: Prishtinë, Prizren, Pej dhe Mitrovic. Gjithashtu tek pika e tretë, promovimi i komunitetit bosnjak përmes botimet të librave ose edhe përmes shkëmbimit të shkrimtarëve të bosnjakëve nga diaspora dhe regioni. Paraqitja dhe promovimi i veshjeve për të komunitetit bosnjak është shumë e rëndësi. Në këtë pikë isha lidh për shembull, veç me cek në shembull nëse më lejoni, është me i marr komunitetin shqiptar, serb, rom, ashkali dhe mi pru në muze dhe mi u tregu si duket veshja dhe qysh bahen edhe në qfar kohë evente veshen të ndryshme. Ato veshje të mbahen në rastet të veçanta. Ekspozitat, hapësirë ka shumë pak për ekspozitat për komunitetin bosnjak për shprehjen e artit, kështu që krim 1 herë ose 2 herë në vit të organizojmë ekspozitat që do t'i përfshin të gjitha qytetet e Kosovës ku jeton komuniteti bosnjak. Dhe pika më kryesore është gjuha që hin në pjesën e kulturës, jo promovimi i gjuhës bosnjake, po me ju leju komunitetit bosnjak me mësu edhe një gjuhë tjetër në vende ku jetojnë. Faleminderit edhe unë komplimente, inshallah e mësojnë si ju, që po folni sonte ju në gjuhën amtare dhe jeni shumë të rjedhshme. Faleminderit zonja Kollaç. Çellaković, AKR-ja, a keni ndonjë replikë, a keni diçka me thonë për këtë para kësaj? Po, ne mendojmë që du të me dhonë shumë rëndësi të rëshëgimisë kulturore. Unë po e marrë vetëm shembull Prishtinën. Prishtina ka pas 3 kinema dhe ka pas e kinema në verore. Ato tash njëna është parking, tjetra shfrytëzohet për diçka tjetër. Kështu që ne kishmi me kthy atë kompleks i cili u quajt përpara rinia, ka qenë në stadioni i vogël, mja kthy rinisë. Pastaj mendoj me hap galeri, teatro, ne kemi pas lufte 2 teatro, njeni ka qeni Enver Petrovsit, ai nuk funksionon më, pse nuk ka pas përkraje. Faleminderit. Koha, a muj veç një koment, mu po m'pëlqen që keni pas në prezentimet e juja ka një farë konsenzusi, nuk po ja qeni huq punën njëni tjetrit, qeverive të kalume, gjithë po pajtoni që Muzeu i Natyrës ka më bo, gjithë po pajtoni që sala koncertale ka më bo, pa marë për asysh kush vjen për shtet, na punë të mirë i këna me qëto 2 premtime, po më pengon që kërkush për juve si shkoj goja me përmen kullën e asharve. Më falni, 30 sekonda, krejt, që a keni me bo me qatë kull prej PDK-s mas pari. Urna. PDK-ja mas pari, urna. Faleminderit, atëherë jetë kjo çështje është diskutu edhe ne kemi trajtu me shumë seriozitet, por aktualisht menaxhohet nga një ligj i veçantë edhe nga një komision që është për komplekset e ku vjen edhe kompleksi Adem Jashari, i cili nuk është pjesë e Ministrisë Kulturës. Ne kemi kërkuar që nga ky ligj të kalon në ligjin tonë për trashëgimi i kulturës dhe ta mbrojmë ne e ta trajtojmë ne si Ministri i Kulturës, se aktualisht nuk kem kompetenca si ministri te ky kompleks shumë i rëndësishëm edhe për të kaluarën e lavdishme të vendit tonë, por natyrisht edhe si një monument i veçantë. Vetvendosja? Spari neve na vyn një ligj i veçantë për muzet, na nuk kemi ide çysh organizohen muzet, nuk kemi muzeolog në shtetin tonë, kështu që na vyn urgjentisht ndërmarrim hapa në këtë drejtim, në mënyrë që kur të bëjmë edhe konservimin, edhe prezervimin, edhe muzeumifikimin e ndërtesave të rëndësishme, ta bëjmë atë në mënyrë profesionale. Do të thotë kulla e Adem Jasharit, derisa ti bëjmë ata, neve po na shkatruan. Deri atëherë ne mujmë me marr modelin e Shqipërisë, ku ata eksperta që si kemi i marrim nga jashtë, bëjmë konkurse profesionale ku i ftojmë
do të thotë ekspertë të ndryshëm të fushave të ndryshme që vinë edhe bëjnë konservimin për neve, ndërkohë që angazhojmë edhe staf lokal që ta mësojnë këtë zanat nga ta. Koha, falë LDK, 30 sekunda për kullën e jasharëve. Fatkeqësisht kulla e jasharëve nga individe partitë caktuara politike mas luftës është shndru si vend edhe arenë për pojena politik, por do të thotë ka mbetë anashkallu me Lidhja Demokratike e Kosovës, do të thotë ajo që në një interval prej 2 viteve ka me restauru kullën e jasharëve, viti por do të jetë viti i matjes fizibilitetit edhe hartimit projektit dhe në vitin e dytë, pavarësisht kostos financiare, nuk ka kosto ose shifër financiare që vijen në diskutim kur është në pyetje kulla e jasharëve. Fatën, s'ka me përfundu, më falë, që ky studim fizibiliteti nuk përfundon se ai që e keni fillu me sallën koncertale të Rrugovës që janë qu 700.000 euro me maru, me qelë një grobë, fund së kry. Inshallah nuk përfundon që ashtu, jo? Kemi diskutu edhe në debatet e tjera, fatkeqësia është që ato ka pas një negligjencë për institucione në nivelin lokal edhe në aspektin e procedurës, për shkak se ideja ka qenë me disloku vendin e lokacionin, do të thotë prej asaj ku është tek fakulteti teknik, për shkak se praktika e qendra, do të thotë operës edhe baletit zakonisht vendoset në pjesën e pedonaleve. Asi ishte kjo në kohë që e kishit edhe komunën edhe Ministrinë e Kulturës? Jo, në kohën kur ne kishëm Ministrinë e Kulturës, do të thotë komuna e Prishtinës heqen nga vetë vendosja në atë kohë. Mirë, faleminderit, Urna, AK, për kullën e Jeta mas jasharëve. pari duhet veç me tregu që salla koncertale dhe teatri operës e baletit janë 2 projekte të ndryshme. Dhe unë kom qef që brenda mandatit 4 vjeçar me ndërtu teatrin operës baletit, po unë me qëllim nuk e thash se nuk ndërtohet për 4 vjet. Nuk është ndërtu për 20 vjet. Mbaramena një sallë koncertale i kërkan 15 milione gjithë këto procedura, a teatri operës i baletit nuk mundet brenda. A di pse s'mundet? Se teatri kullën e jasharëve. Teatri është një institucion i veçantë, opera është për momentin me filharmonin. Për atë na jemi të kujdesshëm dhe po themi, sallën koncertale në Prishtinë po, e krym. E nisim operën me nda prej teatrit, edhe prej filharmonisë, e nisim ndërtesën e filharmonisë me ndërtu, a teatrin operës edhe të baletit, kadal i këshyrim me mbledh fondet. Faleminderit, vendosja replik, po dan, lidhur me këtë, pastaj PDK-ja. Qelë veç tema e sallës koncertale, po do të thonë 2 projekte të ndryshme, salla koncertale u dasht me u nis për shkak se ka qenë e vetmja e mundshme në atë moment. Ne s'kemi mujt me ndërtu teatrin operës të baletit, i kemi siguru fondet vet nga Bashkimi Evropian, por është dashur për shkaqe politike, nuk kemi qenë ata të cilët e kemi përfundu këtë projekt, prandaj tash ka dështu. Kështu që duhet nuk mund t'i marrim ne do të thotë këto faje. A pe premtoni dhe në fund mandatit që e bëni sallën koncertale? Teatrin e operës dhe baletit. Sallën koncertale jo. Do të thotë jo nuk e premtojmë. Nuk e premtoni, ju teatrin e operas. Atëherë, okej, LDK-ja, pri teatrit operas apo sallës koncertale, cilën ju e premtoni? Hajt ashtë kështu, ta sqarojmë këtë punë. Dëgjo, edhe ne e premtojmë do thotë teatrin e operës dhe të baletit. Okej. PDK-ja, për qëtëri 2 jave? E para, po më duket që nuk i kënë qarta, salla koncertale është objekt që ndërton komuna e Prishtinës, kurse objekti teatrës, operës dhe baletit e ndërton Ministria e Kulturës. A pe premtoni ju këte? Ne e premtojmë objektin e operës edhe do ta ndërtojmë brenda 2 viteve dhe po më pëlqen janë për mi komplimentu që gjithë e kanë programin e PDK-s dhe të kryeministit Kadri Veseli. Okej, Venera, Urna, vendosja. Nuk isha thonë që e kemi programin e PDK-s dhe të Kadri Veselit, po më vjen keq, shumë po më vjen keq. Duhet, jo, më falë lutem, programi lëvizjes vetëvendosje, me qenë se ka pas një keqpërdorim të jashtëzakonshëm të buxhetit të qeverisë, ka vendosur ta ndaj grantin e 4, respektivisht ta themeloj grantin e 4, që nënkupton që një shumë e buxhetit do të ndahet për komuna dhe secila komunë pastaj do të tregoj për nevojat e veta se cilat i ka dhe në këtë mënyrë do t'i zhvillojmë komunat në bazë të nevojave të tyre edhe në aspektin kulturor, edhe në aspektin artistik. Sa i përket programit, i lutem programin e lëvizjes vetëvendosje nuk e ka. LDK, NDS, pastaj Ylli. Urna, LDK. Sa i përket qeverisjes për këto programin, këto janë konstatime kulturu, po sa i përket qeverisjes, ne ju garantojmë se qeverisja e LDK-s nuk do të bëj krijesa të çuditshme, të përçuditshme të koordinatorëve. Për shembull, Ministria e Kulturës e ka pas edhe e kulturës rini sporteve, e ka pas edhe koordinatorin për kulturë rini sporteve, i cili ka bën një projekt. Domethënë, në kohën në qeverisjen e LDK-s, kultura sportës do t'i kthehet në
Ministrisë së Kulturës, Rinisë e Sport, ndërsa në nivel më të lartë, në ZKM, zyrën kryeministrit, do të bëhet një koordinator për rini, që do t'i ketë ka 200 milion euro në vit, që ta koordinoj punën e të rinisë në për sektor të ndryshëm, si punësimi, arsimi, shëndetësia. Faleminderit NDS, pastaj PSD-OK. Duhemi të bëhemi reali se përket çështjes skuqes, jasharëve dhe domethënë trashëgimisë kulturore, komisioni i cili ka detyrën për këtë, asnjëherë nuk ka arritur konsenzus për këtë çështje. Se përket na si komunitet kemi kërkuar për Ministrisë e Kulturës, nëse unë e bona deputet, do e kërkoj që të ndërtohet një kompleks për presidentin historik të bosnjakëve Allin Izetbegović. Okej. Urdhënoni OKPSD? Para shpresojmë që ne do të jemi në qeveri dhe nuk do të presim 20 vjetë për ndërtu sallën e operës dhe baletit. Dhe dyta, ndërtimet e baletit, sallave dhe teatrave nuk do të lëjmë zbrazur, ne do të kemi vendim që shkollat, gjitha shkollat spaku 6 herë në vit i dërgojnë fëmijët nxënësit në për teatra, dhe atu ku nuk ka teatr, duhet teatri të shkon në shkolla. Pra ky është ajo që ne kemi në program, të cilën ne do ta zbatojmë. Yll Rrugova, kujtim Shola dhe mas ne shkojmë në pjesën e ardhshme. Urna. Kujtim Gashi, falë, urna. Për shkak të programit shumë të mirë të PDK-s, kultura është sot bira e fundit e kavallit. Domethënë, na e kemi trashëgiminë kulturore e cila shkatrohet çdo ditë, patëm skena edhe rishtazi tash ku amforat vjetra janë shkatru për shkak se nuk kanë modalitet që mi rujt ato as që mi konservu. Kemi pas raste të korupcionit nalt në trashëgimi kulturore. Paramendo, edhe në trashëgimi kulturore ka korupcion. Domethënë, edhe që si çështje ku nuk është as buxheti shumë i madh, edhe aty gjejnë mundësi për korupcion. Prandaj e kemi situatën që kemi ku kultura nuk është e një shtetit njohur ndërkombëtarisht, po është e një provincë do të thotë nashta të parëndësishme. Zotni Gashi, urna. E para, po i bëjmë e dije yllit që 6 vitet qeverisës vetëvendose nuk ka sallë koncertale në Prishtinë, edhe pa dyshim që ky ka qenë projekt i cili do të realizohet nga qeveria lokale, kurse sa i përket nxënësve në për teatro, ne kemi pas një projekt dhe ne kemi implementu edhe gjatë vitit kalum, gjitha shkollat kanë qenë të obliguar edhe kanë shku me i po teatrat, sigurisht që kanë qenë në për teatrat amatore të komuna, aty ku funksionojnë, dhe pa dyshim që është një prej pikave në programin e PDK-s. Faleminderit zotni Gashi, Yll. Urna. Nuk po kom qef me qitë do të thotë kujtimin pozit keqe, po për nëma duhet me ditë që nuk është kompetencë e nivellit lokal salla koncertale. Arsyeja pse ne kemi marrë, jo, ajo mundet me qenë edhe teatri operas, do të thotë nuk është të thone me qenë e nivellit lokal. Ne vetë kur e kemi nisat projekt, ka qenë për shkak se këta nuk kanë lënë që teatrin e operas dhe baletit me ndërtuna, megjithëse kemi pasat vullnet, kemi dashur bile edhe Muzeun e Artit Bashkëkohor me nisi projekt, për shkak se kemi dashur me bashkëpunu me galerinë kombëtare, kur ka vullnet bëhen këto punë në cilin do nivel që je. Zotni Peci. Nuk ka pas vullnet as për teatrin operas dhe baletit, as për Muzeun e Historisë Natyrës, edhe as për Muzeun e Arteve Bashkëkohore, ndërsa se përket zotrit Gashi, që tha që ne kemi marrë programin e partisë së tij, unë ati siguroj që mas pakti shkon për shtati projekti për kulturës Kadri Veselit, ati edhe ashtu ka prish autobusit. Faleminderit, mas një blok marketingu shkojmë në pyetjet shpejta për Arsim edhe njerë para përfundimit të emisionit. Po kthehemi në debat ku po aktivizojmë edhe njerë pyetjet e shpejta lidhur me Arsim. Kur ka me u kry testimi edhe rivlerësimi i mësimdhënësve, po fillojmë për juve, zotni Makulli, kur në mandatin e ardhshëm përfundon testimi edhe rivlerësimi i mësimdhënësve? Datë? Për 2 vite. Mirë. Sa inspektor të arsimit keni me i pas nëse ju veni pushtet? Të mjaftueshëm për me inspektue arsimin. Çka keni me bo me mësuesit që kanë met pa punë për shkak mbylljes shkollave? Do t'ju gjendet, do të pensionohen ata që janë para pensionit disa vite, do të veprohet sikur që është veprohet me minator apo me punëtor të kekut. A do të siguroni që çdo shkollë e Kosovës ka me qenë kompletuar me laborator? Po, gjithsesi. Kur sakt? Kur kanë mi pas çto laboratore? Deri në fund të mandatit. Këtë vit për herë të parë është bërë ligji për sponsorizim, edhe këtu është mbështetë ndryshimi i ligjit për tatim në korporata. A keni me i bërë transparente gjitha dokumentet edhe emrat e bizneseve të cilve ju njihet e drejta 30% fitimeve me ia dhënë për sport? Sa i përket transparentës, ne jemi të partë.
Edhe sa stadione kanë me i plotësu standardet e UEFA-s deri në fund mandatit juaj. Po me rëndësi është me krye sa më shpejt stadionin kombëtar, edhe 2 stadioneve që kemi, 3 janë mjaftueshme më mërmenja, për... Edhe deri kur do t'i plotësojnë ato kushtet e UEFA-s? Po kushtet e UEFA-s do t'i plotësojnë këto 2 janë, qoftë se ka ende kushtet shtesë do të me i plotësu mrena sa më shkurt, mrena 6 muaj apo 1 viti. 6 muaj. Faleminderit AKPSD. Kur ka mu kry testimin dhe vlerësimin që e keni 20 një shqyqa? Kur? Po, është nësishme që ka fillu, kjo nuk mund të kryet para 5 viteve. Me shtimin e inspektoriatit nuk mund të kryet para 5 viteve. Sa inspektor të arsimit me juve në pushtet? Aktualisht me ligj janë 30 shtesë që mund të bëhen, duhet të 20 tjerë për të plotësuar me në 5 viteve vlerësimin e mësimdhënësve. Brenda 5 viteve. Qa keni me bu me mësuesi që kanë me vetë pa punë? E para duhet kontrollohet regjistrimi i mësimdhënësve në për universitetet që mos kemi të prisë të përfundimit dhe pastaj këta duhet i zëvendësojmë me mësimdhënësit të cilët kanë nevojë me dalin në pension parakohshëm dhe me mësimdhënësit të cilët tash janë vuajnë nga sëmundjet e ndryshme. A keni mu siguru që çdo shkollë e Kosovës ka me pas laborator? Tash më ka filluar ky proces, është vijë buxhetore nga viti i ardhshëm, kështu që brenda mandatit të gjitha shkollat do të pajisen me gjithë laboratorët. Brenda 4 viteve, jo më herët? Brenda 4 viteve. Mirë, lidhur me ligjin për tatim korporata, a keni me bu transparente që to 30% fitimeve që jipën korporatave? Atër duhet qartësohet, kjo më shumë të dekojnë ATK-s mund t'i bëjë transparente dhe bizneset kanë obligim vetë t'i bëjnë transparente sepse i prezentojnë si shpenzime për administratës. Jo se kanë obligim bizneset, nëse ju s'ja u bani me qëtë ligjë. Ligje kanë obligim, nuk ka çka e bën, është ligjja ka rregulluar dhe ka obligim me bëj transparent. Në besa, nëse mund shumë përgjigj, sa stadione kanë mi plotësu standardet e UEFA-s deri në fund mandatit? Jo, nuk e di se për sport nuk janë. Okej, mirë. Shkojmë tutje. Urna? Tash me kemi një stadion që duhet përmirësohet, është tjetri që mund në Mitrovic shpejt bëhet dhe stadioni kombëtar që duhet ndërtohet. Mund të bëhet, po premtim po vjen, a bëhet në mandatar? Patjetër, mandati jo në ta bëj. 2 stadione që janë lokale dhe kombëtare që duhet ndërtohet. LDK, kur ka mu kry testimi rivlerësimi? Nuk do të bëjmë fare testim policor të mësimdhënësve. Vlerësimi i mësimdhënësve do të bëhet në kuadër të vlerësimit performancës në shkollë dhe zhvillimi profesional për sa din ata do të bëhet në shkollë. Kur? Edhe me kualifikim. Kur? Po do ta bëjmë, po them, do të jetë i vazhdueshëm gjatë 4 viteve i secili mësimdhënës do të vlerësohet performanca e tij. Sa inspektor të arsimit keni shtu? 105 në rajone edhe do të ketë një numër tjetër në për komuna funksion monitorues dhe mbikëqyrës. Çka bëni me mësues që kanë me pa punë? Do ta pasurojmë ofertën arsimore të shkollave duke siguruar shërbime profesionale dhe koordinatorë. Shkolla që mshelën, çka bën me ata mësues? Nuk për gjithë mësuesit do të ketë vend. Në shërbime profesionale dhe shefat departamentit se na jemi tu i pagu tashmë shkollat që mbyllën që apo premtoni që çdo shkollë ka me pas laborator deri në fund mandatit juaj? Koncepti laboratorit është koncepti vjetruar, ne do të shkojmë me laboratore mobile, me laboratore digitale, me aplikacione softverike, me kodime. Apo premtoni në çdo shkollë? Në çdo shkollë? Çdo shkollë do të ketë shumë pajisje tilla, po koncepti i vjetër i laboratorit nuk shitet më askund. Mirë, lidhur me transparencën e dokumenteve dhe emrat i bizneseve të cilët kam ju njoftë drejta 30% fitimeve që jipën për sport. Fatona, po e premton që keni me bëu transparente? Gjithsesi, ne synojmë qeverisje mbi bazën e parimit sundimit drejtës, kështu që transparenca e kemi treguar edhe më të kaluarën. Do thotë ministri im ka qenë ministri i parë në qeverinë e Kosovës që i ka bërë transparente gjitha shpenzimet. Shpenzimet e fakturave po Isa Mustafa jo, kështu që jo krejt LDK-ja ka qenë qashtu. A premtoni që kënë veç standardet e stadioneve, sa do t'i përmbushin, sa stadionet do t'i përmbushin? Për një mandat ne synojmë që të kemi 7 stadionet të pranuara me kriteret e UEFA-s dhe FIFA-s, kategorisë 2 dhe 4, edhe është rëndësishme të potencohet që ne si LDK synojmë që stadioni nacional Dardani Arena ta rikthejmë ato ku e ka vendin në Prishtinë, në Bërnic, në qendrën multifunksionale sportive. Faleminderit, vetëvendosja kur keni me kry testimin apo rivlerësimin e mësimdhënësve? Vlerësimi i mësimdhënësve do të jetë një proces i vazhdueshëm, nuk mund të caktojmë data kur kryhet vlerësimi i mësimdhënësve, ata gjatë gjithë kohës do të jenë në proces të
arsimimi dhe edukimit të tyre të vazhdueshëm Sa përmes inspektor të trajnimeve, arsimit keni mishtu? varësisht për numrit të nxënësve dhe numrit të shkollave të cilat janë nëpër qytete Çka dhe bëni komuna. me mësues që mesin pa punë për shkak mbylljes Nuk do të mbesin pa punë, si mëdhënësit do të gjendet vendi të gjithëve. A muj me thonë që keni me pas laborator në çdo shkollë në kohën që jeni në pushtet, nëse jeni? Po, me siguri. Edhe tatimi korporata, a do ta bëni transparent kujt i jepet? Unë nuk jam ekonomiste, por për transparencë lëvizjave të vendosjes quhet. Mirë, sa stadione do t'i plotësojnë kushtet e UEFA-s me Juve në pushtet? Varësisht prej nevojave që i ka Kosova dhe varësisht prej vendeve ku ato mund të ndërtohen. Do me thonë, Kosova ka nevojë për stadione të UEFA-s, me Jo, standarde të UEFA-s. me standarde po, por numër për të themi që në çdo komunë do të kemi stadione të UEFA-s, nuk e besoj që mund të mërrim ti për brenda një. Stadiumi nacional e kemi pjesë programit, do të ndërtohet stadiumin, do të thotë përfaqësuesës Kosovës do ta ndërtojmë gjithsesi, e kemi pjesë programit, edhe stadiumi në Mitrovic do të Kallëzëm veç diçka jo, a kombëtarës a përfaqësuesës Kosovës do t'ja ndërtoni? Të përfaqësuesës. Okej, kur ka mu bo testimi rivlerësimi, PDK? Urna? Edhe ne pyetja. Kur ka mu bo testimi dhe rivlerësimi mësimdhënësve? Kur ka mu kry? Na mendojmë që përgatitja duhet të jetë e vazhdueshme, do thotë do të bëhet freskimi i konizës për zhvillim profesional të mësimdhënësve, do të bëhet licencimi i gjithë mësimdhënësve në nivel vendi, domethënë trajnimi i obliguar i mësimdhënësve të rinj, këto që përmendëm studime, kjo qendrimi tërditor ku prej orës 3 deri në ora 5 ata duhet të kenë proces Sa trajnimi. inspektor të arsimit keni me pas? Inspektor varësisht prej nevojave të cilat janë atje. Për shkak se ne po mendojmë me ngritë cilësinë edhe me bë kulturë, do thotë fillimisht me shku me mekanizma konkrete, pastaj të jetë një kulturë. Mirë, çka me bë me mësues që mesin pa punë për shkak Me mësues pa punë nuk do të mbesin pa punë për shkak se është sistemi i asistentëve të mësuesve që është në përkejt Evropën, kështu që ata mund të integrohen dhe mund të jenë asistent mësuesve në kuadër A ka me pas çdo shkollë laborator? Laboratorët varet prej regionit, varet a do të ketë jo vetëm laborator të IT-së, po këto po do të ketë edhe applied science, shkencave të aplikuara, do të thotë varësisht prej regionit, nëse ki bujqësi ndikon për punimin e drunit, gjithë ato me fokus që të orientojmë ka profesionet cilat kërkojnë atë region, në një gjatë tjetër që është të shkollat e mesme do të ketë edhe bashkëpunim dual, ku ai do të jetë edhe nxënës shkollë, mirë po do të bëjë edhe punën praktike te industria. Kjo do të te krejt shkollat e mesme punë praktike te shkollat profesionale kam fjalën, do të. Edhe kjo do të përkrahet për shkak se do të japet edhe subvencion direkt në mënyrë që nxënësat nxiten me shku atje dhe do të përkrahen bizneset do të kenë përparësi. A do të bëni transparente dokumentat edhe emrat e bizneseve që ju njihet e drejta 30%? Faleminderit, jeta kjo jo ato të bëhet, por ne kemi obliguar me ligjin për sponsorizim, kemi nxjerrë edhe rregulloren, po ashtu kemi themelu edhe komisionin e veçantë dhe të njëjtën kohë gjitha donacionet që e kalojnë shumën 10.000 euro do të auditohen nga auditor profesional të jashtëm dhe gjitha do të bëhen publike dhe transparente. A për më pyet edhe juve masi e keni boqët ligj, a munden politikanë, sidomos politikanë mu bo pronar aksionar të klubeve të futbollit me qëtë ligja? Ata mund të bënë vetëm nëse në atë moment nuk janë pjesë e një subjekti politik, ose nuk janë në pozita ekzekutive, veç të lutëm jeta dhe se për këtë stadiumeve. Ne tashmë veç kemi fillu, jemi në proces të renovimit të 7 stadiume në për qytetet kryesore të Kosovës, të gjitha do të kthehen në kategorinë e dytë, po ashtu kemi përfundu edhe 10 stadiume ndihmëse në Kosovë. Po veç sa prej tyre do t'i plotësojnë kushtet e UEFA-s mandatar? 7 stadiume do të jenë të kategorisë dytë, 2 stadiume do të jenë të kategorisë 4 dhe stadiumi kombëtar që i bjerë 10 stadiume do të jenë me kritere dhe standarde të UEFA-s. Mirë, faleminderit. NDS, tjertë, rivlerësimin e mësimdhënësve kur menoni që nisët? Duhet të bëhet spaku 2 vite pasi e marrin pozitën. Sa inspektor të arsimit menoni që ka nevojë Kosova? 5 komuna zhvillohet mësimin gjuhë bošnjak, 5 komuna duhet të bëhet ka një inspektor. Ka një inspektor, me mësuesi që mesin pa punë nëse s'ka komunitet bošnjak në atë vend. Kemi probleme në komunën e Prishtinës dhe Mitrovicës, shpresoj që duhet të bëhet zgjedhja duke punësuar ata në vendet punës në për komuna tjera të cilat kemë nevojë për kuadro profesionale. Çdo shkollë bošnjake, apo e premtoni që ka mu pasunu me laboratore në mandatin e anshëm? Kjo më varet ma shumë nga shumica edhe nga dëshira e tyre, por na kena me maksimumin për më arrit kjo qëllim. Unë edhe lidhur me standardet e UEFA-s, apo premtoni që do të bëhet, jo për ato, po patet me shtu diçka, urdhënojnë zënja Çollak. Laboratoret, pasi që ne komuniteti bošnjak mbajmë sim në aneks ndërtesat e komunitetit shqiptar, kështu që kritëm varet si
që ceku edhe kolegu. Mirë po edhe një gjë që është shumë e rëndësishme cek, trajnimet mungojnë për mësimdhënësit në gjuhën bosnjake, nuk ka përkthime ose nuk ka persona adekuat, kështu që do të trajnohen ata persona të cilët do të mund të trajnojnë pastaj edhe mësimdhënësit. Sa përket UEFA-s, shpresoj që do ndërtojmë domethënë stadiona në komunën e 5, kryetare ka nisë një stadium shumë të mirë, shpresoj që arrim me përfundu për një. Faleminderit, kaq ka patëm kohë për sonte, nesër jemi në 8:30 prap me Kazo.com të TV-n. Vazhdoni me na shiku me kolegun tim Lart Hoxha që e analizon me panelista debatin e sonte. Natën e mirë.